Në prezencë të familjarëve, drejtuesve të medreses dhe bashkisë fetare islame, është promovuar gjenerata 11 e medresantëve të paralele së shtrirë në Gostivar. Ishin 24 maturante kryesisht nga Gostivari, të cilat morën lëvdata, urata dhe përgëzime të shumta për përfundimin me sukses të shkollës së mesme të medreses. Ceremonia filloi me lexim të Kuranit famlart dhe me këndim ilahish. Dashur po qoheni pesh Pse e mbëj shamin Kujt po i pengon Veç një urdhër zotit Po e respektoj Aktiviteti undoq nga afër dhe nga drejtuesit e bashkisë fetare islame Në maqenin e Veljut Dhe përfaqësues të muftinisë së Gostivarit Me këtë rast, reisul ulema Fis Shaqir Efendi Fetaj Por uroj maturantët e posta diplomuara, duke ju dëshiruar atyre rrugtim të mëtejmë në botën e studimit dhe dituris. Sot jemi të lumtur shumë që kemi arritur të formojmë një gjenerat e quajtur gjenerata e 11. Por në të njëjtën kohë jemi të me dhimbje dhe të pikluar që pëndahen nga mesi jonë. Por le të jenë të bindura se këto kryen një fazë të shkollimit të tyre dhe hapin rrugët drejt vazhdimit të formimit edhe më të fuqishëm dhe kompletimit të personaliteteve të tyre. Andaj le të shijojnë ardhmërin drejt sukseseve të reja sepse islami është aktual dhe do gjithmonë do të jenë barëse të vlerave të islamit. Për një gjenerat të këtil, meritat janë të shumë faktorë. Bashkia fetare islame në Republikën e Macedonisë së Veriut, me të gjitha muftinit e teritorit të Macedonisë, të cilet viteve të fundit janë të lumtur dhe të gëzuar me rezultatet e besimtarve, dhe muftinive të tyre. Faktor tjetër është drejtoria e medreses Isabeu në krye me drejtorin dhe stafin e ti të cilët plot 24 orë i kushtohen organizimit të procesit edukativo arsimor që të kemi nxënës dhe nxënëse të devotshme dhe të përgatitur ashtu siç duhet. Po ja që edhe muftinia e Gostivarit mban kujdesin e saj që të jetë sa më e suksesshme, të arsyetoj medresen paralelen e shtrirë këtu në territorin e saj që është një nder i veçantë për besimtarët e muftinisë e Gostivarit këtu në këtë territor. Sot i falenderojmë Allahut fuqiplot për këtë vepër madhore që kemi dhe duhet të jemi në shërbim të kësaj vepre, sepse bashkia fetare islame, kur i ka hapur medreset e gjinisë femrore, e din shumë mirë se si pas islamit, qeliza kryesore e zhvillimit të një kombit, është femra muslimane. Pa formim të femrës muslimane, gruës bashkëshortes, nuk ka familje të shëndosh. Pa familje të shëndosh, nuk ka ardhmëri të botës në përgjithësi. Dhe mos habiteni sot kur bota ka kriz, ka kriz morale, për arsye se nuk ka individ të shëndosh, nuk ka nën të shëndosh dhe nuk ka familje të shëndosh. Mufti i Gostivarit, Sabahudin Zendeli, e quajti të një rëndësie të veçantë dhe jetike, promovimin e gjeneratës së 11 të medresanteve të diplomuara, duke kultivuar mesin e tyre vlera dhe parimet e islamit të dalë nga libri i shenjtë i Kuranit,
A i rikujtoj edhe periudhën e ndërtimit të godinës së re të medreses në Gostivar, për të cilën publikisht e falënderoi Reisul Leman, pa të cilin tha i, objekti nuk do të bëjë realitet. Më lejoni të pranishëm që nismëtarit, a i cili ndërtoj dhe a i cili e përjetoj gëzimin më të madhë dhe është ajo i cila i ndrit, si në zemrën e ti dhe në mendjen e ti, ti dëshirojmë mirë se ardje Reisul Ulemas, Haji Hafiz Shakir Efendi Fetahut, këtu në shtëpinë e ti, në atë që ai më së tepërmi e don dhe e ka përjetuar, ashtu si shta edhe drejtori qoftë si profesor në medresen në qendër, por edhe një dekad të tërë këtu në medresen e Gostivarit. Të nderuara maturante dhe medresante që jeni këtu para nesh, vërtet ju sot ndaheni nga shoqet tuaja. Keni kaluar një periudhë shumë të vyeshme të jetës tuaj me shoqet këtu, por ju ndaheni nga ato, por keni përfituar një shoqëri që do t'ju ndjek dhe do t'ju shoqëron gjatë gjithë jetës suaj. Ju kujtimet për medresen nuk do t'i haroni. Ju ato vlerat të mëdha të cilat i përfituat mund me këtë uniform që është simboli qytetit të Gostivarit. Dhe mësimet e vjeshme që i morët nga profesorët dhe profesoreshet tuaja, ju ato gjithmonë do t'i rikujtoni, sepse nga kjo medrese vërtet dilni më të pjekura, më të ndriçme, më të pregaditura, më të përsosura, dhe rrugtimi e juaj do qëtë i gjatë në jetën tuaj, sepse ju me atë që përfituat në medrese do të keni zgjidhjen më të mirë, sepse ju dalluat nga i madhi Zot, jeni kërkues të dijes, të edukatës islame, të jeni ata të cilat do të bartni emanetin e të madhit Allah, do të jeni ata të cilat do të jepni shpresën qytetit të Gostivarit me rrethin dhe gjithë popullit musliman se keni përfituar dijen e mbështetur në fjalet e Allahu Gjellëshanuhu për të njohur atë dhe për që mbindur urdhnave të ti sa më shumë. Drejtori i medreses Isabeu në Shkupi, Ibrahim Idrizi, potencoj që misioni i medreses të maqunin e veriut ka qenë dhe mbetet zhvillimi, arsimimi dhe edukimi gjeneratave të reja me theks të veçan të gjinis femrore. Jam shumë i privilegjuar që sot dua të ndaj si hariqin e arritjes jetësore për ju dhe për ne si drejtori dhe shkollë, për të festuar në mbarimin e shkollimit të mesëm tuaj në qendrën tonë edukative arsimore, medreseja Isabeu Paralelja e Shtrirë këtu në Gostivar. Kjo knaqësi i dedikohet angazhimit tuaj, të profesorëve, kujdestarve dhe pedagogve të cilat gjatë këti katërveçari u munduan të japin më të mirën për ju, që ju të vazhdoni rrugtimin e më të tjeshëm në ndërtimin e vetës dhe shoqërisë islame në frymën e përsosur të normave islame. Kjo arritje nuk është vetëm detyrë jete, ose më sakt, hapi juaj i më të tjeshëm është mision i shenjtë që ju si nëna dhe bashkëshorët e të ardhshme të jeni në pjedestalin e angazhimit, që familjet tuaja të jenë të zbukuruara me islamin ton të lavdishëm dhe plodrit. Kjo shkollë nuk është si çdo shkollë tjetër, që afson për një drejtim për të fituar të ardhura për jetë. Jo, drejtimi që keni ju është i shenjtë dhe ki drejtim është në funksion të drejtimit të jetës në natyrshmërinë me të përsosur në të cilën na ka krijuar Krijuesi i Madhërisëm Allahu Xhelaluhu. Të pranishmit i përshëndeti dhe administratori e medreses së Gostivarit, Muze Qete e Bibi. Maturantët e dashura, sot ju festoni kurorëzimin e 4 viteve që ishit në këtë vatër arsimore. Por friti i saj do të jetë atëherë kur ju do t'i reflektoni dobit e saj në çdo sferë të jetës, kudo që të jeni. Dituria është fitimi më i mirë, pozita më e ndershme, depozit më e çmuar dhe friti më i ëmbël dhe i pjekur. Prandaj sot në emrin tim, në rolin e administratores dhe stafit arsimor, ju uroj këtë ditë festive që t'ju pri e mbara në çdo sferë të jetës dhe suksese të më të qëndrueshme.
Paralelia shtrirë e vajzave në Gostivar filloi să funcționeze në vitin 2008, atëherë kur për herë të parë në paralelin e Gostivarit u regjistruan 17 medresanta të reja. Gjeneratat që pasuan rritën numrin e tyre dhe tashmë gjeneratat në vim numrojnë nga 30 deri 40 medresante. Si vjet, nxënës së gjeneratës u zgjodhën Isa Ebibi. Në fond, për të gjitha maturantët e sapo diplomuara u ndan mirënjohje.